Investimi që kapi vlerën e 8 milion eurove për sistemimin e ujrave të zeza të qytetit të Florës mbetet jashtë funksionit. Ky lloj investimi ka nisur në vitin 2005 dhe parashikonte që ujrat e zeza të qytetit tonë të mblidheshin në zonën e përpunimit në afërsi të pyllit të sodës, por me sa duket, edhe ky vit e ka gjetur këtë impiant jashtë funksionit, ndërsa drejtoria Wisjellsit ka vetëm detyrën për mirëmbajtjen e territorit të tij. U projektua dhe u ndërtua në fakt për të funksionuar më së miri, por faktikisht ky impiant i përpunimit të ujrave në qytetin e Florës ka dalë jashtë funksionit prej disa vitesh, edhe pse është një projekt i rëndësishëm dhe tepër i kushtueshëm për kohën kur u ndërtua, ku ka marrë tepër miliona lekë, ndërsa tani më ka mbetur vetëm nën kujdesin, nën mirëmbajtjen e ndërmarrjes së Ujësjellsit të Florës, por që le të mbetet për të shpresuar se ky impiant do të vijë në punë në këtë vit. Elementë të ndryshëm të këtij impianti, ku përfshihen edhe materiale metali, po vijnë gjithmonë dhe më tepër nga personat papërgjeshëm, që i tregtojnë ato për qëllime fitimi, ndërkohë që ky impiant po amortizohet dhe kjo është një situatë shumë shqetësuese. Impianti përbën në vetvete një depozit të madhe, të hapur, ku duhet të realizohej përpunimi dhe pastrimi i ujrave të zeza të qytetit, përmes një teknologjie që vlerësohet si e përparuar. Impianti në fakt përbën fazën finale të grumbullimit të ujrave të zeza dhe pastrimin e plotë të tyre, duke i shnurruar ato në ujra të zakonshme, pas një pasoj ndotje përmjedis një detar, por realisht është kthyer vetë në një ndotje masive.